Marveshje. Një marveshje me shqiptarët dhe serbët që mund të çojnë në shkëmbim territoresh. Ky është thelbi. Se marveshje tjetër pastaj. Edhe herë, më kthen prap tek pyetja ime. Te principi. Në mos prit përgjigjen. Për çfarë? Më thuaj për çfarë? Për çfarë? Kush është qëllimi? Që Serbia të njohë Kosovën, kush është qëllimi? Vendet që se njohin ta njohin Kosovën dhe që Kosova ti ketë duart e lira që me një vullnet të lirë dhe Shqipëria të mund shkojnë drejt i bashkimit të mundshëm. Shumë e diskutueshme. Shumë e diskutueshme. Unë mendoj që qëllimi strategjik është ajo. Dhe këtu në këtë pikë ne mund të biem, ne mund të kemi jo ne unë me ju, po vendimarrësit mund të kenë mosdakordësi taktike. Thotë njëri thotë çudi, por instrumentat janë diskutueshëm. Qëllimi strategjik do të jetë i pa diskutueshëm. Dhe ata që marrin përsipër pastaj thonë që kjo është tradhti kombëtare dhe ne duhet të qëndrojmë këtu ku jemi, sepse ne jemi këtu për të qëndruar, etj. Dhe është një çmenduri. Pse? Çfarë duhet të bëj pra? Pse? Për çfarë arsye? Pse? Po pra atëherë duhet të bëj marrëveshje duhet. Sepse ai pozicion ku të çon? Ai pozicion të çon mbrapa se sa